Unë jam Flamur Shala dhe sot flasim për pagat. Çka është paga? Paga është çmimi për punë, apo për orë të punës. Çmimi, e kemi pa në tjetër video, definohet sipas kërkesës dhe ofertës. Në rastin e rrogave na duhet më rujt, sepse këtu kërkesa përbohet prej bizneseve dhe oferta prej individëve. Zakonisht oferta vjen prej bizneseve, një mall prodhohet prej një biznesi dhe kërkesa vjen prej punëtorit. Domethënë punëtori shkon e blen atë. Thotë unë po e kërkoj këtë produkt. Në rastin e rrogave është e kundërta. Aty, domethënë individi ofron punë dhe biznesi kërkon punë. Na duhet më rujt këto, Ja, pra, çka na intereson këtu? Në cilat raste janë rrogat të ulta dhe në cilat raste janë, domethënë rrogat të ulta. Rrogat të ulta i kemi aty ku kërkesa është e ulët. Para menu, një farë kohë, je shku te kroj atje me mush kofën me ujë. Dikush aty në atë fshat ka mësu se si hapet bunari. Edhe kërkesa për profesionin e tij u kanë shumë e lartë. Edhe ton kanë pagu për atë profesion, pra ai më shku më hap tonëve ka i bunar. Po, mas një farë kohë në orë, domethënë, cevat kanalizimi e krejt këtu, edhe kërkesa për aton se hap bunarin, për atë profesion, ka ra. Aty kim pas domethënë dikur një kërkesë të ulët, derisa ka hub krejt ajo kërkesë, dhe rrogat jënë ra, çdo herë më shumë për atë profesion, derisa s'ka pagu më kërkush për atë profesion. Domethënë, nëse një rrogë është në ramje, duhet me ditë largohu prej atij profesioni, me kohë, se nëse pret shumë gati ne ki problem. Dhe rasti i dytë ku rrogat janë të ulta është ky. Nëse oferta është shumë e madhe apo tepër e madhe. Kjo është zakonisht në rastin e profesioneve të pa mesuar. Domethënë një profesion ku ti shkon terren të punës edhe filli gran punës. Hiç pa ta shpjegu dikush se çysh duhet me punu atë drejtim. Domethënë, rrogat të ulta nëse kërkesa shumë e ulët, apo nëse oferta apo furnizimi me atë profesion për individëve është shumë i lartë. E tash, kur janë rrogat në alta, domethënë kur është çmimi për punë i lartë. Nëse kërkesa është shumë e madhe, në shembull, domethënë në vitet e ardhshme kërkohet prej institucioneve shtetërore dhe jo shtetërore, po edhe prej bizneseve, kërkohen avokat, të cilët e kuptojnë programimin. Unë për shembull në shkruaj nesër një kontratë me naj firmë, të cila mu ma programon naj farë programi, edhe mu për më duhet tash me kontrollu a i ka përmbush ajo firmë kontratën ajo. Për këtë arsye unë du me thirë një avokat, i cili është në gjeni me i lexu ato kode dhe me thonë po, këto pikat kontratës janë përmbush, këto jo. Me thonë kërkesa në vitet e ardhshme ka më konë shumë e lartë për këtë lami shumë të specifikuar. Anë mban botës. Për ata është rëndësia me kështu pak afat gjatë, me menu pak, cilat profesione kërkohen të ardhme. Edhe rasti i dytë kur rrogat janë larta është nëse oferta apo furnizimi me atë profesion është i ulët. Si shembull, naj mjek i specializuar në naj drejtim, oferta është e vogël, pak ekzistojnë për shembull mjek në drejtim, po kërkesa është këtu. Në atë rast kërkesa është gjithashtu prej individëve, jo prej firmave. Por që ka rëndësi, domethënë, rrogat në alta nëse kërkesa është shumë e madhe apo oferta është e ulët. Pra duhet me këshyrë cila profesione kanë kërkesë të lartë, apo në cila profesione ka pak njerëz se mirën me atë punë. Në ato dy vende i gjon rrogat e larta.
Tjetër leksion, apo leksioni më i rëndësishëm këtu, është ky. Profesionet e pamësuar, ku mund është fill migra punës, pas shpjegime, ato profesione, pavarësisht ku në botë, paguhen dopt. Nuk paguhen mirë. Çmimi për atë profesion është i ulët. Nuk paguhet. Përkundrazi, profesionet e mësuar paguhen mirë. Kaq për sot, unë jam Flamur Shala me abonon e Fokus Strategie. Me të mira.